Kur e viziton Arshimin, e she shtetin e Kosovës. Kur e viziton Kadriun, e she legislativin bashkë me Jakupin. Kur e she regjën atje, e she deputetat e kuvendit Kosovës. Kur e she bashkarisht, e she një trup unike e pa fajshme, pa drejtësisht qëndron atje, po të mbrojtjen e të vlerave tona të ushtrisë, të luftës dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Mbrojtjen e ushtrisë qëlimtare të Kosovës, luftës sonë të drejtë për liri, kundër një sistemi dhe një regjimi pushtus, kundër një shteti pushtus për 110 vjet që e ka shtyp, e ka torturuar dhe ka masakruar këtë popull. Prandaj, ata e sheh si autoritet. Dhe ata e sheh me atë vullnetin që e kanë pas, me atë vullnetin që e kanë shtyp proceset përpara në mbrojtjen e këtyre vlerave atje. Ky proces atje do të psoj një debakël. Nga aspekti juridik, po dhe nga aspekti moral. Nuk besoj do të ketë një qytetari thotë që unë do të shkoj, do të dëshmoj për këto ose për ata. Për çfarë do të dëshmoj? Për një luftë që kemi po të drejtë? Për një luftë që kemi luftu Serbin? Është në rregull që shkojnë dëshmitarë serb. Me akuza që e kemi po Serbia. Që mund t'jene edhe porositën prej qeverisë. Janë porositën, janë të manipulume, janë të paguare, janë gjitha. Por nuk besoj një qytetarë shqiptarë që do dele atje do të thotë, po, kjo është. Me këto inskenime, me këto përgatitje, me këto shantazhe, gjithë gjë është e mundshme. Po unë besoj në drejtsinë, besoj në trupën gjyqësore e cila do ta sheh në perspektivë, do ta sheh edhe të kaluarën tonë, a do ta sheh edhe atë luftën tonë. Prandaj, duke parë këto, unë besoj në drejtsinë se ata janë të papajshëm. Nëse ata janë pajtorë dhe unë jam pajtor. Nëse ata gjykojnë atje dhe ne këtu kemi më gjyku. Pavarësisht ai dënimi i tyre na bie të gjithëve. I na bie edhe si popull, na bie edhe si qytetar, po edhe si ushtri. Prandaj, cila është liria jonë? Neve duhet të angazhohemi në mbrojtjen e drejtësisë dhe në mbrojtjen dhe krijimin e asaj gjendje që ata të janë pjesë e vlerave, të mbrojtën aty në vlerave. E vlera jonë është mbrojtja e lirisë, mbrojtja e ushtrisë qëlimtare të Kosovës, që e ka sjellë këtë lirisë.